Përshëndetje, unë jam Ajshe Shahini Gjëmbalaj, klasa e dytë, lënda gjuhë antare. Nxënës të dashur, mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën gjuhë antare do të mësoni një njësi të ri, të cilën nuk do ta keni ju në libër. Ju ftoj të më ndiqni mua. Titulli i njësisë mësimore është Vizatuesja e vogël. Atëherë, vërejmë në ekran se çfarë po shohim në këtë foto. Ju lirisht përgjigjuni që këtu jeni duke parë një mace, një zëg, një ujk dhe një qenq. Çfarë ju kujton macja? Macja është çdo herë gatshme që të sulmoj zogun, po ujku, edhe ujku gjithashtu dëshiron të sulmoj qingjin. Nxënës të dashur, ju krijoni me imagjinat që ndodh nëse këto kafsh që ndrojnë pranë e pranë. Shprehni lirshëm atë që imagjinoni. Çfarë duhet të vizatoni pranë se cilës kafsh, kur e dim sa janë të rezikuara si zogun nga macja dhe qingji nga ujku? Atëherë, nëse ju mendoni diçka tjetër, unë po ju tregoj që duhet të vizatojmë edhe një palë gëshërë. Pse do të na nevojiten këtë gëshërë? Tani do të shohim tutje në pjesën e leximit. Vizatuesja e vogël. Nën më dhe fletët dhe lapsat, por nuk disht që të vizatoj. Po ja, vizato zogun. Zogun? Mirë, vizatova. Po tani, vizato macen. Mirë, a të pëlqen? Shumë. Po tani, vizato qengjin. A di? Do ta shohësh, a të pëlqen? Po si jo. Po tani, vizato ujkun. Po më deri keq, i egër. Mos u mërzit, i tillë është. Po mjaftë, bjerë e fli. Ah, jo, tani më jep gëshërën. Gëshërën? Pse? Ta ndaj më se cilin veq e veq. Nata është e gjatë. Nuk ja kam besën as macës për zogun, as ujkut për qingjin. Mirë, ndaj dhe bjerë e fli. Është herët nënë. Dua të vizatoj edhe pak. Po çdo të vizatosh ende? Një qerdhe për zogun, një copë livadh për qingjin. Pas pak, vogëlushja unë bështet mbi fletën e vizatimit, nëna e shtriu nga dalë në shtrat. Është tregim i shkruar nga shkrimtari Arif Demolli, të cilin e ka marrë nga një libër i shtëpisë botuese Albasi. Besoj që ju pëlqeju, por t'ju përgjigjemi disa kërkesave të cilat i kam përgatitur. Çfarë do të vizatoj tani vajza? Zogun, macën, fluturën. Shohim. Që do të vizatoj zogun dhe macën. Kalojmë tek kërkesa tjetër. Cilët janë personazhet e tregimit? Vizatuesja e vogël dhe nëna, vizatuesja dhe babai. Atëherë përgjigjja e sakt është vizatuesja e vogël dhe nëna. Çfarë po zhvillohet mes nënës dhe vizatuesës së vogël? Çfarë mendoni se po zhvillohet mes nënës dhe vizatuesës së vogël? Një dialog? Një loj, atëherë përgjigja e sakt është se po zhvillohet mes tyre një dialog nën A. Pra, te detyra e parë, cilat janë personazhet e tregimit, ishte vizatuesja vogël dhe nëna, vizatuesja dhe babai. Përgjigja e sakt është vizatuesja e vogël dhe nëna. Tek pyetja e radhës, çfarë po zhvillohet mes nënës dhe vizatuesës së vogël?
po zhvillohet një dialog. Fëmijë të dashur, ju e keni mësuar më herët se çka kuptoj me fjalën dialog. Me fjalën dialog kuptojmë biseda që bëhet ndërmjet dy a më shumë vetave ose bashk bisedim. Këtë ju e bëni shpesh edhe me prindrit e juaj në shtëpi, me shoqen ose shokun në klas, kur i kërkoni gomën ose gjërat të tjera. Si e dallojmë dialogun? Vjen pyetja, si e dallojmë dialogun? Atëherë, dialogun e dallojmë nga shenjat e pikësimit. Fjalët e çdo foljesi vihen në kryeradh dhe marrin vizë përpara. Tregimin të cilin lexova tani ka të bëjë me dialogun. Nëna dhe vizatuesja e vogël zhvillojnë një dialog ose një bashk bisedim. Detyra për ty. Cilat janë kafshët të cilat i vizatoj vizatuesja e vogël? Shkruaj dhe vizato kafshët nga tregimi. Detyrat e shtëpisë të kontrollohen nga mësuesja e klasës. Miru pafshim dhe mirë mbetëshim.